Thellohet skandali i përdorimit pa kontroll të kimikatit silikon mix me urdhër të ish-ministrit Peleshi. 4.600 kg të këtij kimikati u lejuan të përdoren për trajtimin e frutave. Mjekët thonë se silikon mix shkakton deformime të mëdha në ADN-n e personave që bien në kontakt me të. Le të ndjekim Rudina Muçën. Ish-ministri i Bujqësisë Niko Peleshi për të hedhur në treg 4.600 litra hel me emrin silikon mix dha këtë urdhër. Bllokimi i silikon mixit nuk është bërë konform legjislacionit në fuqi për importimin dhe vendosje në treg të plerave EC Fertilizer, pasi kjo kategori nuk i nënshtrohet regjistrimit sepse është në qarkullim i lirë. Me rihedhjen në treg të kimikatit silikon mix, Niko Peleshi ka sjellë jo pak probleme shëndetësore për konsumatorin shqiptar. Sipas toksikologut Zinis Sulaj, insekticidi silikon mix mund të shkaktojë ndryshime të ADN-s së njeriut, ndryshime të cilat më pas shoqërohen me keqformime fizike dhe mentale tek foshnjët e sapo ardhura në jetë. Është një përzierje kimikate bashkë, më shumë metalesh, por ingredienti aktiv është silici. Ky është një mikroelement i cili po të merret përmes ushqimeve, depërton në indet, sidomos në indin pulmonar të mushkërive, por dhe në indin intersticial të shumë organeve të tjera, duke u depozituar aty, mundet të bëhet shkak për reaksione hiperaktive, i cili në një moment të caktuar mundet të preki ADN-n dhe RNA-n, dhe kjo çon në degenerim të proteinave, dhe nga njëherë mund bëhet bazë sigurisht edhe për procese malformuese, keqformuese, deri në kancer. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, urdhëri Niko Peleshit është i paligjshëm. Me këtë veprim ish-ministri i Bujqësisë Niko Peleshi nuk ka shkelur vetëm ligjin, por edhe vlerat morale dhe ato humane. Duke nisur nga denoncimi i këtij skandali nga Top Channel, por dhe konfirmimet nga raporti i kontrollit të lartë të shtetit, prokuroria vjet në lëvizje për verifikimin e urdhrit të ish-ministrit të Bujqësisë Niko Peleshi. Kryeprokurori Arta Marku i ka nisur një letër prokurorisë së Tiranës ku i kërkon informacion për këtë çështje për cilën konfirmohet se ka nisur hetimi. Prokuroria nuk ka qëndruar indiferente në lidhje me skandalin e lejimit të shitjes së kimikatit silikon mix me urdhër të ish-ministrit Niko Peleshi. Top Channel ka denoncuar se si një sasi e madhe pesticidi me emrin silikon mix po shitej në Shqipëri si plek kimik, por vetë fermerët e blinin atë për të vrarë insektet që dëmtonin qershit. Silikon mix ishte bllokuar nga AKU, po me një urdhër të ish-ministrit Niko Peleshi, bllokimi u hoq dhe në treg u shitën 4.600 kg kimikat. Skandali është evidentuar nga ana e kontrollit të lartë të shtetit, i cili akuzon ish-ministrin se ka shkelur ligjin. Nisur nga të gjitha këto fakte, prokuroria e përgjithshme i ka kërkuar informacion pa cënuar hetimin prokurorisë së Tiranës për mënyrën se si e ka trajtuar këtë çështje. Kjo letër e prokurorisë përgjithshme ndërkohë zbulon se ka një hetim për këtë çështje. Top Channel investigoi për javë të tëra se si në farmacitë bujqësore shiteshin pesticide të ndaluara apo të paregjistruara. Një prej tyre ishte edhe silikon mix, një kimikat që fermerët e merrnin si pesticid kundër insekteve, por që këshilltarët e ish-ministrit Peleshi dhe vetë ish-ministri e shikonin si plek kimik dhe lejuan shitjen. Kjo ndodhi edhe pse specialistët e laboratorit shtetëror thuaj se silikon mixi nuk ishte plek kimik. Tashmë letra me firmën e ish-ministrit është në dorën e prokurorëve. Ky është Top Channel. Aktualisht janë të paktën 30 dosje të mëdha me rreth 212 pandehur që do t'i kalojnë direkt nga gjykata e krimeve të rënda në duart e SPAK-ut dhe gjykatës kundër korrupsionit. Bëhet fjalë për 20 dosje të krimit organizuar dhe 10 të korrupsionit niveleve të larta. Le të ndjekim Anila Hoxha. Fati i kujtdo që aktualisht po gjykohet apo është nën hetim nga krimet e rënda, për krim të organizuar dhe për korrupsion, do varet nga SPAK dhe nga GKK. Gjithsej llogaritet të jenë mbi 200 persona, për të cilët siç kuptohet nuk po vinë ditë të mira, duke shmangur emrat konkret të atyre që do hetohen nga SPAK e do gjykohen nga GKK. Kryegjyqtari Sander Simoni shpjegon për Top Channel. Kemi të qartë numrin e dosjeve të cilat do mbajmë në shqyrtim dhe kryesisht janë 20 çështje me mbi 212 pandehur në kuadër të grupit të strukturar kriminale, organizata kriminale, gjithashtu dhe 10 çështje në kuadër të veprave të korrupsion që ngelen në shqyrtim në këtë gjykatë. Gjithashtu janë 24 procedime për grupet të strukturar kriminale të cilat janë në hetim nga prokuria kriminale për të cilat ne ndjekim hetimet.
por derisa SPAK të ngrihet do të duhen edhe pak javë dhe Këshilli i Gjykatës ekzistuese që do të zvendësohet me gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, i është drejtuar me kërkesë KLG-s për të shtuar stafin teknik që gjithashtu do t'i nënshtrohen vettingut. Do krijohet një komision verifikimi për figurën e punonjësve të tjerë të administratës gjyqësore, i cili do bëjmë pothuajse atë vettingun për administratën gjyqësore dhe në përfundim konfirmimin e detyrës të administratës gjyqësore, kjo do jetë etapa e dytë fill pas krijimit të gjykatës. Sa kaq 2 muaj nga vendimi i Këshillit të Ministrave për kushtet e sigurisë në godinën ku do të vendoset SPAK-u, Byroja Kombëtare dhe GKK janë dizenjuar ndërkohë tabelat, por ka përfunduar edhe blindimi i gjithë perimetrit të godinës me kamera sigurie dhe jo vetëm. Një derë e blinduar e cila është rreptësisht e ndaluar të hapet. Brenda kësaj zyre gjenden aparaturat e fjalës së fundit, të cilat monitorojnë sistemin e sigurisë në ambientet e gjykatës së krimeve të rënda. Por aplikimi i kushteve të reja të sigurisë do të nisë menjëherë sapo të ngrihet gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar si dhe SPAK, ndërkohë që vendosja e tyre është kryer tashmë. Këto element ne kemi përfshirë tek VKM-ja. Për përgatitjen e kushteve infrastrukturore dhe sigurisë për fillimin e punës të institucioneve të reja të luftës kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, siç është gjykata posaçme, gjykata apelit dhe prokuria posaçme dhe prokuria kombëtare e hetimit, ne kemi bërë një investim duke ridimensionuar elementet e sigurisë në të gjithë godinën e këtyre institucioneve. Pasi deri në këtë moment ne kemi qenë institucioni përgjegjës për administrimin dhe mirëmbajtjen e godinës së gjykatës së krimeve të rënda. Neve përshtatëm sistemin e ri të sigurisë me të gjitha elementet e reja, duke ridimensionuar sistemin e kamerave zhgimit, sistemin e identifikimit të hyrjeve të paautorizuara, atë të sinjalistikës akustike dhe të komplet të aksesit të hyrje-daleve në institucione. Matthew Palmer bëri edhe prezantimin e parë si i dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ballkan në forumin strategjik të Slovenisë. Ai tha se për Washingtonin prioritetet në këtë rajon janë 3: hapja e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, mundësisht këtë tetor marrëveshja Kosovë-Serbi dhe bërja e Bosnjës një shtet funksional. Në forumin strategjik që po mbahet në Sloveni, Matthew Palmer pati edhe prezantimin e parë si i dërguari i posaçëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin dhe tha se ky emërim tregon rëndësinë që Washingtoni tregon ndaj këtij rajoni. Ajo që kanë bërë SBA dhe Departamenti Amerikan i Shtetit duke më emëruar si të dërguarin e posaçëm për Ballkanin është për të treguar që po përgjigjem ndaj asaj që na është kërkuar. Kemi dëgjuar nga rajoni, kemi dëgjuar rregullisht nga partnerët dhe aleatët tanë se SBA-t s'kan qenë mjaftueshëm të pranishëm në Ballkanin Perëndimor, s'kan qenë të angazhuar mjaftueshëm, ndaj synimi që kam në këtë rol është të jemi pranishëm, të jem në rajon, të udhtoj nëpër Europë, të punoj me aleat dhe partner për qëllimet tona të përbashkëta. Kjo përfshin dhe adresimin e disa nevojave bazë për të cilat foli edhe kolegu ynë finlandez, rendi ligjor, liria e medias, transparenca, përgjegjësia e qeverisë, por gjithashtu do të konkurojmë për ndikim pozitiv, të cilin ta përdorim në mbështetje të një qëllimi më të gjerë, atë të integrimit Ballkanit Perëndimor në institucionet euroatlantike. Zoti Palmer po ashtu prezantoi edhe 3 prioritetet që ka agjenda e tij në nisje të misionit në Ballkan. Kryefjalë është hapja e negociatave këtë tetor për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, pakti Kosovë-Serbi si edhe Bosnjë-Hercegovina. Kjo mbetet thelbësore për interesat e SBA-ve, për angazhimin strategjik të SBA-ve në rajon. Unë do të jem aty duke mbështetur këtë përpjekje, duke punuar me kolegë, miq dhe partner, shumë prej të cilëve janë këtu me ne tani. Kemi disa synime të rëndësishme si ndihma ndaj Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për të siguruar hapjen e negociatave me BE-n, mundësisht brenda tetorit, të ndihmojmë Serbinë dhe Kosovën që t'i kthehen dialogut, të arrijnë një marrëveshje për normalizimin e plot marrëdhënieve, si edhe të hapet udha drejt BE-s si për Serbinë ashtu edhe për Kosovën. Duam të punojmë me Bosnjë-Hercegovinën për ta bërë atë një shtet funksional. Kuvendi nisi dje zyrtarisht hetimin e presidentit për shkelje të ligjit duke votuar edhe planin për thirrjen e kryetarit të shtetit për të dëshmuar para deputetëve. Reagoi Ilir Meta duke quajtur gjithçka propagandë antipresident dhe largim vëmendjeje nga çështja kryesore, zgjedhjet si zgjidhje, le të ndjekim Elda Mengat. I ngritur 2 muaj më parë, Komisioni Parlamentar i cili synon shkarkimin e Ilir Metës si president, nisi zyrtarisht hetimin ndaj kreut të shtetit këtë të martë, me miratimin e planit të punës.
Kush është pro miratimit planit hetimit? Pro? Kundër? Një kundër. Nga ky moment unë e deklaroj të hapur hetimin. Vota kundër ishte opozitari të ri Adriatik Alimadhi, numri magjik i 94 votave që i duhet parlamentit për të shkarkuar presidentin Ilir Meta, ka bërë që parlamentarët e ri të rrisin presionin ndaj shumicës. Mbledhja e parë e sesionit vjeshtor edhe pse pritet të ishte formale, mori një rrjet tjetër, kur opozitarët e rinj kërkuan që para se të vendosin për fatin e Ilir Metës si president, të pritej opinioni Venecias dhe ngritja e gjykatës kushtetuese. Dhe parlamenti e ka votuar me 100 vota, por nuk ka votuar shkarkimin e presidentit, por ka votuar hetimin e presidentit të Republikës. Jam dakord që dhe prandaj kërkoj diskutimin dhe miratimin e këtij plani hetimi që opinionin e Komisionit Venecias ne do të duhet ta presim. Ndërsa lidhur me bërjen funksionale e gjykatës kushtetuese, kjo është një fazë e detyrueshme sipas kushtetutës, por që nuk i takon më Kuvendit të Shqipërisë. Hapi i parë i hetimit është thirrja në seancë dëgjimore e Kreut të Shtetit javën e ardhshme. Ilir Meta, i cili ndoqi nga zyra e tij zhvillimet në kryesinë e Kuvendit, e quajti propagandë antipresident, nisjen e hetimit parlamentar, i cili, sipas tij, nuk ndihmon sundimin e ligjit, kusht për hapjen e negociatave nga BE në 18 tetor. Majoranca socialiste nuk vonoi as pak dhe puna e parë në komisionet parlamentare ishte rrëzimi dekreteve të presidentit Meta. 2 nga dekretet ishin për koncesionet e rrugëve, por edhe për 2 ligje për cilat kryetari i shtetit kërkoi që të ridiskutohen në kuvend sepse kishin defekte. Në një seancë me renditet e ngjeshur, Komisioni i Ekonomisë rrëzoi 4 dekrete të presidentit Meta. 2 kontratat koncesionare të tipit PPP për ndërtimin e rrugëve Orikun Dukat dhe Milot Ballldren cilësohen nga presidenti në kundërshtim me interesin publik. Bledar Dervishaj, këshilltar juridik i presidentit, thotë se kontratat e kthyer në ligj janë në shkelje me parimet e të drejtës. Kontrata e lidhur ndërmjet autoritetit kontraktor dhe operatorit ekonomik është formalizuar për gjatë një procesi asakt transparent ndaj publikut dhe pa një bazë ligjore për negocimin e çmimit të saj. Elementi tjetër që nënvizon presidenti është rreziku për financat publike. Të 2 projekte do të kushtojnë rreth 337 milion euro me TVSH dhe sipas presidentit ka rritje të jashtëligjshme të kostove. Rriskon seriozisht buxhetin e shtetit pasi nuk ka një probabilitet të saktë të efekteve në ekonominë e vendit. Qëllimi i miratimit me ligj të kësaj kontrate është vetëm mbulimi i palishmërisë bërë nga autoriteti kontraktor dhe qeveria shqiptare me qëllim mos evidentimin e përgjegjësisë në këtë proces dhe mbulimin e çdo palishmërie nëpërmjet ligjit. Por deputeti i majorancës Ervin Bushati thotë se qëndrimi i presidentit është politik dhe paragjykues, pasi qeveria është në të drejtën e vendimarrjes. Këto investime, në fakt afatgjata, janë pikërisht ato që duhet bëjë një qeverisje, njësoj sikur e ka prerogativë të miratoj buxhetin, të ketë bono thesari. 2 dekretet e tjera të rrëzuara të presidentit Meta janë ai për ligjin e koncesioneve, i cili ndalonte ofertat e pakërkuara në infrastrukturë, dhe dekreti që kthente për rishqyrtim ligjin për privatizimin e ndërmarrjeve shtetërore. U vendos zgjatja me 1 vit e 4 muaj e koncesionit kolaudimit automjeteve. Kompania SGS që operon në këtë koncesion prej disa vitesh do të vijojë të qëndrojë me gjithë ekskluzivitetet. Koncensioni kolaudimit automjeteve u vendos që në vitin 2009 dhe në muajin shtator përfundonte. Ministria e Infrastrukturës e zgjati me 1 vit e 4 muaj kontratën koncesionare të kolaudimit me kompaninë SGS. Ndonse zgjatja e afatit nuk është njoftuar zyrtarisht, burime nga Ministria thanë se shërbimi i kolaudimit do të mbetet ekskluzivitet i kompanisë zviceriane deri në dhjetor të vitit 2020. Kolaudimi automjeteve u dha me koncesion në vitin 2009 nga qeveria e atëhershme e Partisë Demokratike tek kompania zviceriane SGS për një afat 10 vjeçar. Sipas kontratës, marrëveshja e koncesionit duhet të përfundonte këtë të martë, pra në datën 3 shtator të vitit 2019, dhe shërbimi i kontrollit teknik të automjeteve duhet i rikthehej shtetit, së bashku me të gjitha asetet dhe investimet e kryera nga kompania private. Në klauzolat e kontratës koncesionare ishte përcaktuar edhe rruga se si shërbimi duhet i rikthehej shtetit duke i lënë detyrë Ministrisë së Infrastrukturës që të nisë procesin e transferimit 6 muaj përpara përfundimit të koncesionit. Por Ministria e Infrastrukturës zgjodhi të mos veprojë për ta rikthyer kolaudimin në shtet, duke vendosur ta zgjasë afatin e koncesionit deri në dhjetor të vitit të ardhshëm. Shërbimi i kolaudimit është një treg që qarkullon rreth 8 milion euro në vit. Sipas bilancit zyrtar vitin e kaluar,
kompania SGS realizoi një fitim neto prej 1.6 milion euro, me një rritje prej 20% krahasuar me 2017-ën. Për shkak të leverdisshmërisë ekonomike, koncesioni i kolaudimit të automjeteve ka qenë gjithmonë i lakmuar nga grupet vendase të biznesit, por deri tani mbetet e paqartë se çfarë do të ndodhë me këtë koncesion pas vitit të ardhshëm. Regjistrimet në universitete po vijojnë me shpejtësi, ndërsa dekanët e 2 fakulteteve, juridikut dhe ekonomikut, kërkojnë që studentët të mos përfshihen në një proces paniku. Me përfundimin e fazës së parë të regjistrimit nga 7 që janë gjithsej, dekanët e fakulteteve më të kërkuara në vend janë drejtuar me një thirrje aplikantëve. Kush ka vendosur të ndjek fakultetin tonë, duhet të mos e kap paniku pasi do t'i vi radha. Me njerë në fazën e dytë mund të mbeten 1100 vende. Pas një analize të tregut të punës, Fakulteti i Ekonomisë vendosi për 1200 kuota të reja për këtë vit, në mënyrë që punësimi të jetë i sigurt. Fakulteti vjen me një risi këtë vit akademik që nis në 14 tetor. Në biznes, financë, informatikë, ekonomike do të kemi grupe leksioni dhe seminaresh nga një grup leksioni, rreth 320 student do të zhvillojnë mësimin në gjuhën angleze. Tashmë Universiteti i Tiranës dhe Fakulteti i Ekonomisë në veçanti është shumë i hapur me projekte ndërkombëtare. Studentët tanë shkojnë nëpër universitetet tuaja dhe tuajt kanë dëshirë të vinë tek ne, por nuk vinë dot se nuk zhvillojnë mësimin në gjuhën angleze. Me kurrikula perëndimore, dekani nënvizon edhe faktin që fakulteti gëzon mbështetjen e Fondit Amerikan të Zhvillimit. Fakulteti i Ekonomisë këtë vit ka 5 projekte Erasmus që ka fituar studentët që do të kenë fatin të bëjnë pjesë e fakultetit tonë, kanë dhe një hapësirë tjetër për të ndjekur nëpërmjet aplikimeve studimet në universitetet europiane. Nga një semestër, ka projekte që bëjnë nga një vit studime, master. Rreth 21.500 maturant aplikuan në 4 degët e Fakultetit të Ekonomisë. Tarifa është po ajo që ka qenë e vendosur nga universiteti, qeveria i ka siguruar maturantët dhe shprehur zyrtarisht që do të vazhdoj politikën e subvencionimit të gjysmës së tarifës. Fakulteti i Drejtësisë në Tiranë është gjithashtu i preferuar nga maturantët. 640 kuota ofron ai këtë vit. Ata që kanë pritur dhe që janë mbas rendit 640 deri në 1000, po them afërsisht, ata janë fitues për fazën e dytë. Për herë të parë në Fakultetin e Drejtësisë në Tiranë nis programi integruar master në drejtësi që zgjat 5 vjet. Në gjithë vendin ka nisur shpërndarja e librave falas për nxënësit në klasat e ulta, por dhe për fëmijët që vinë nga shtresat në nevojë. Bruna Kërçuku në Elbasan ka ndjekur procesin e shpërndarjes dhe do na tregoj edhe kush janë përfituesit. Ka nisur në Elbasan për të dytin vit me radhë shpërndarja e librave shkollor falas. Janë 9.934 nxënës nga klasa e parë deri në të 5-ën në bashkitë e Elbasanit, Belshit dhe Cerrikut që përfitojnë nga ky vendim. Ndërkohë, libra falas po jepen edhe për 3.084 nxënës të kategorive të veçanta, ku përfshihen familjet me ndihmë ekonomike, rom, egjiptian dhe fëmijë prindërit e të cilëve paguhen me pension invaliditeti. Prindërit vlerësojnë vendimin për dhënien librave shkollor falas, ndërkohë që shpresojnë se shumë shpejt do të përfshihet dhe sistemi nëntëvjeçar. E vogla po, e madhe. Është ndihmë për ju? Po. Diku ndihmësh. Ti kishim bashkë, më mirë. Tishin të dyja. Të dyja. Ndihmë është se s'kemi shumë prej arte, dhe me tonë nga lekët. I morët librat e fëmijëve? Po. I përfitoni falas? Jo, me lekë në dorë. Çfarë klase keni? Klasë 6. A mendoni që dhënia e librave falas duhet ishte edhe për arsimin nëntëvjeçar, pra nga i 6-a në të 9? Shumë mirë do ishte për ne prindët, pasi kam dhe fëmijën tjetër që më hyn në gjimnazë dhe më kushtojnë shumë librat. Është një koste shumë e lartë. I përfitojnë librat falas në sistemin nëntëvjeçar, ata nxënës të cilët janë fëmia i tretë në një familje me 3 nxënës në shkollë. Librat shkollor kalojnë nga një brez tek tjetri, pra nxënësit i dorëzojnë kur mbarojnë ciklin shkollor, por këtu përjashtojnë klasat e para. Çdo nxënës i klasës së parë librat i merr të rinj dhe jo nga viti paraardhës.
Biblioteka kombëtare do të ndryshojë selin e saj, ajo ndodhet në të njëjtat ambiente. Prej disa dekadash, pa kohë më parë librat u dëmtuan nga përmbytjet, por edhe nga një zjarr. Në krye të këtij institucioni është vendosur Piro Misha. Në një intervistë për Top Channel ai tregon se një nga projektet e afërta është një seli e re për bibliotekën kombëtare. Vetëm një ditë më parë, drejtori i ri i bibliotekës kombëtare Piro Misha pati prezantimi zyrtar. Megjithëse ai ende nuk është njohur në tërësi me funksionimin e këtij institucioni, nuk nguroi të shprehë pak kënaqësinë për lënien pasdore të kësaj godine në vite. Zoti Misha, ju e shprehët në takimin tuaj prezantues që hyrja e këtij institucioni është pak depresiv. Cilat janë emergjencat më të mëdha sipas jush, megjithëse sapo keni filluar? Është i vetmi institucion ndoshta në Shqipëri që vazhdon të jetë një derë për dur alumini e kohës komunizmit për 40 vjeç. Po ndërkohë është një bibliotekë që ka një pasuri të jashtëzakonshme. Jemi para një momenti kur duket që po fillon të realizohet një plan konkret për një bibliotekë të re. Dhe ç'është më e rëndësishme njëkohësisht, krahas saj, një bibliotekë të qytetit. Sa i përket vendodhjes së institucionit të ri, ende nuk ka një përcaktim, por është sigurt që biblioteka e re kombëtare nuk do të jetë në vendodhjen aktuale. Këtu ku është e pamundur të bëhet, këtu ndoshta mund të bëhet bibliotekat e Tiranës, sepse hapësirat janë ato që janë. Sfida e parë profesionale, sipas Mishës, është që çdo botim që ka lidhje me Shqipërinë të jetë pjesë e bibliotekës kombëtare, një traditë që ky institucion e ka pasur qysh prej themelimit më 10 korrikun e vitit 1920. Paradoksalisht, dhe në kohën e komunizmit, me gjithë ngushticat dhe kufizimet kishte i regjim, kishte një kujdes të madh që çdo libër që botoheshe, që lidheshe me Shqipërinë, me Ballkanin, me Ballkanologjinë, me Bizantin, me Perandorinë Osmane, që shërbente për të ndihmuar studimin e Shqipërisë, përpiqen ta blinin. Mund të rezervohesh, mund mos jepesh publikut, pa ma duhet ishte këtu. Në këto gati 30 vjet, ky sistem është prishur. Çdo gjë që botohet në botë për që ka të bëjmë në mënyrë direkte apo indirekte për Shqipërinë, duhet jetë këtu. Dhe sfundmi, cila është sfida personale? Kur merr një detyrë të tillë, të për më tepër pas hezitime se unë kisha një punë që më pëlqente, është që çdo drejtues të kërkojë të lërë gjurmë që të mbahet mend për diçka që ka bërë.